Gjatë ditës së djeshme për 9 persona nga Pollokku janë përgatitur parashtresa përkatëse për mos mbajtjen e maskave mbrojtëse të fytyrës. Gjatë orës 11 në forinë të Gostivarit, zyrtarët policorë të SPB Tetov, Departamenti i Punëve të Brendshme Gostivar kanë privuar nga liria 40-vjeçarin BB nga ky fshat, i cili një ditë më parë, rreth orës 21:40 në rrugën për në fshatin Korrit të Gostivarit me mjet të mpret, ka kërcënuar bashkëshëtarin e tij AM 26-vjeçar, po merren masa për zbardhjen e rastit. Mbrëmjen e djeshme rreth orës 21, zyrtarët policorë të SPB Tetov, Departamenti i Punëve të Brendshme, e kanë privuar nga liria 71-vjeçarin AR nga një fshat i Gostivarit, i cili dhe paraprakisht e kishte sulmuar gruan e tij fizikisht. Sipas raportimit, në sulmet e tij ka përdorur dhe mjet prej druri. Rasti është duke u zbardhur dhe dokumentuar. Gjenora 14 JG 40-vjeçar nga Gostivari në SPB Tetov ka raportuar se gjatë natës në mes të datës 27 dhe 28 tetor, personat të panjohur i kanë marrë veturën e tij Seat Alhambra me targa të Gostivarit. Në pronësi të babait të tij, të cilën e kishte parkuar më herët në rrugën Vlezri Gjinovski në Gostivar, rasti është duke u zbardhur dhe dokumentuar. Gjatë orës 16:20 në SPB Tetov është raportuar se 36-vjeçari BZ nga Gostivari, duke kryer punë ndërtimore në një objekt në ndërtim në rrugën Strahinja Simovski në Gostivar, ka pasur lëndime të rënda trupore, të konstatuara në Spitalin e Përgjithshëm Ferit Murat në Gostivar, ku është transferuar për ndihmë mjekësore. Inspektimin e ka kryer ekipi DPB Gostivar. Gjatë orës 19:10 në rrugën Ilindenit në Tetov, vetura Renault Megane me targa të Tetovës e drejtuar nga 61-vjeçari FS nga Reçica e Vogël e Tetovës, ka aksidentuar 18-vjeçaren AS këmbësor nga njëti fshat. E lënduara AS është dërguar në trajtim mjekësor në Spitalin Klinik të Tetovës, ndërsa ekipi i SPB-s së Tetovës ka kryer inspektim në vendin e ngjarjes. 38-vjeçari AM nga Tetova, gjë 28 tetor në SPB Tetov, ka raportuar se si një ditë më parë rreth orës 15 është larguar nga shtëpia. Vllai i tij 40-vjeçar BM po merren masa për gjetjen e personit.